Meqense ju harën ëmbëlsira në këtë periudhë të gëzueshme të vitit, ku të gjithë shtëpit pa diskutim që e kanë një ëmbëlsir, Ledjana Prenga ju ka dhënë se çfarë ëmbëlsire mund të konsumoni dhe për më tepër me si mund ta përdorni atë. Ajo ka treguar kjo ëmbëlsir jo vetëm që është shumë e shëndetshme, ka shumë vlera ushqyese, por është edhe ëmbëlsir e cila nuk shton fare peshë tek trupi jon dhe kjo është ajo çfarë ne duam të arrijm dhe të mbajmë stabil në këtë periudhë të vitit. Prandaj, mund të dëgjoni shumë mirë sugjerimet e saj.